Me qënë se... Unë kam një dy gjëra këtu. Nuk është reklam kjo, se njofim kompani. është kaset kodi. Dëgjo, kam një lëpirë se të ëmbën, një të kripur. Këtë dojet mbaj e ngojti. Të kripur? Të kripurën, e? Po pse? Sepse kripa është në Në këto momente nevoj për kripën. Pusho, dëgjoj, Klodi, thue. Thue, Klodi. Thue. Ska gjë. Mbaj e ngoj. Ta mbaj në gojë, pastaj. Jo të një të sliko. Po, dëgjoj. Dëgjoj. Ajo gjëja që ti do mbash në gojë, që është e kripur, unë uroj që ti ta transformosh në ëmbëlsirë. Po normal se. Dhe dua t'i them njerëzve që në gjuhë, përpiqeni të mbani gjërat e ëmbla. Është një lloj si të mbash tani një lug mjalt me një lug krip. Këtë do duroje më shumë ti. Këtë do mbaje. Mjaltin apo krip? Jo, faktikisht unë e mora për dietë. Kripa është Meme. Kështu që Kripa është më shëndetshme se sa. të dashur Po ti këtë do njerëz. bash në gojë ti? Unë edhe të kripurën edhe të ëmbëlën po t'i mbaj. Ban të dyja në gojë ti, Agrodolce. Atë të kripurën unë direkt e ëmbëlsoj. Po si ban kështu nga dy anët? Jo në të dy anët, jo. Dhe them që para se të hapet goja, që të flasi gjuha, përpiquni që kjo gjuha të lidhet me mendjen. Sepse kjo flet para mendjes ndonjëherë. Dhe ne i lëndojmë, le të themi bulizojmë njerëzit. Domethënë thjesht për ca gjëra që as nuk kanë vlerë. Dhe them, do mbahemi në histori, në jetën tonë, mend për gjërat që kemi thënë dhe dhënë tek njerëzit. Çfarë kemi ndërtuar mbetet këtu. Një fjalë që ti e ke thënë tek njerëzit thotë, "Hey, Erioni, që më thoshte këtë gjë." A kupton? Prandaj them, përpiquni që nëse nuk thoni dot fjalë të ëmbla, mos thoni paktën fjalë të kripura. Tre gjëra me njerë. E para, unë kam një shprehje, dikur kam qenë shumë i keq me gojën, pra po të thosha një gjë, ndofte. Edhe nga kjo jam trëmbur shumë dhe kam heq dorë dhe kam thënë këtë. Ai që ka fuqinë të bëj keq, ka dhe fuqinë që të bëj mirë. Bëja atë që ta shfrytëzoj këtë fuqi. Dhe më ka ndodhur që njerëz që më kanë bërë keq drejt për drejt, kanë kthyer mendje dhe më bërë mirë në jetë. Pra është një formulë e ndryshme nga kjo që kemi dëgjuar dhe një formulë e re. E dyta, kam thënë, ndonjëherë është fat i madh të kesh fat vogël. Pra nuk ka nevojë ndonjëherë të kesh fat madh, por fat i vogël është i mirë se mund të jetë fat i keq. E treta, ka një zgjidhje për problemin e karmës, që është një zgjidhje që të qetëson. Dorelan quhet zgjidhja. Zgjidhja quhet Dorelan. I harron të gjitha. Vetet e Dorelani ka një shitje masive me 50%. Të gjithë dyshekët, krevatët, gjërat e mira bën deri gjumë. në fund të muajit është oferta. Deri në fund të muajit. Ktheuni mbrapsht, Pra merreni, provojeni dhe mund ta ktheni mbrapsht. Jam dëshmitar. Ja ku e ke një sekond, kape kamera. Jam dëshmitar që Dorelani është... Dorelani është dyqani i ke blerë se ka disa dyqane. Tek ai që është në autostradë. Bravo. Tani shpreha e re për Dorelani. Pjetrin me ulje tash sa i bën reklam. Po direkt, po. Pastor se tani më erdhi se mua genialitetet tani më vinë. Dorelani është dorë me një për gjumin. Bab, se kupton se ku je. Dora që për valium. Kështu që direkt në ndeshje.